nuk e di, është genetike, nuk di që drejhin e mërë t'i vë, ku ka një prirje për të prodhuar kultin individit, sa që her-her, kur kthej kokën mbrapa dhe shikoj se si ju ngrit kulti Enver Hoxhës, dhe them që nuk ka qenë kërësisht faja ti, sepse edhe në një sistem demokratik, çdo kush në atë copëzën e vetë të partisë prodhon atë kultin e vetë. Edhe njëri që ka 6 muaj që ka krijuar një parti, del ka përdisë thotë un. Dhe ca të tjerë që janë pas ti ose duhet i rrinë afër që ta mbajnë mirë me të ose duhet largohen. Rama është modeli më tipik i kësaj historie, por kështu ka funksionuar gjithë politika. Përjashtoi një periudhë të Partisë Socialiste kur e drejtonte Fatos Nano, i cili kishte natyrën, me sa duket, ose kishte një ide për të prodhuar demokraci, po kishte natyrën të tillë. Kishte krijuar pole. Njerëzit ndaheshin në grupe, ziheshin, kishte diversifikim idesh. Partitë funksionojnë struktura në mënyrë absolute me një disiplinë të hekurt ku ai që ka pushtetin politik, ai vendos për gjithçka. Dhe fakti që sot kemi një parti demokratike, ajo që ende ka mbetur nga partia demokratike, ku një tufë njerëzish ngrenë syt nga balkoni dhe shikojnë mesin që po vrie nga qielli, ti shpëtoi, kupton që nëse ai do dalit thot tani, unë i ka. Ska dhe aq faj i Ramës. Gjeni kryetarin tani. Nuk do të gjenë kryetarin sepse askush nuk është rritur politikisht, në askush nuk ka krijuar profilin e tij politik, identitetin e tij politik që njerëzit thonë, po more, ky është njeriu që mund të trashëgojë apo mund të suportohet për të qenë kryetar. Sepse në partitë tona asnjëherë s'ka funksionuar vota. Do zgjidhen të bëhen zgjedhjet për drejtuesit të qarqeve, degëve, kryetar rrethësh. Kush i voton? Askush. Shpërndan kryetari një listë, ti do jesh në Lushnjë, ti në Fier, unë në Elbasan, ti në Korçë, mbaru zgjedhjet. Parë në këtë këndvështrim, ta njerëzit që emrohen në këtë mënyrë, çfarë do bëjnë? Do jenë lepepeqe. Dhe në kushtet kur mungon kjo lloj demokracie, dhe ku edhe përpjekje më minimaliste për të bërë ca një antar një vot kanë përfunduar në komedi, sepse do bësh një antar një vot, po ju do votoni ata që do thotë kryetari, vim pikërisht tek këto situata. Dhe kjo e keqja e këtyre partive, që s'po e quhet diktatoriale, por absolutisht autoritariste, këto prodhojnë edhe pushtet autoritarist.